إلهي وخلاقي وحرزي ومولي إليك لدى. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل عملنا كلها صالحا وبوجهك خالصا. اللهم جل شانه وفلندرم أتام أدرم Prej ti ndihim dhe falje kërkojmë. Salavat, selam, paqja, mëshira Allahut qoftë mbi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, mbi familjen e ti të pastër, mbi shokët e ti besnik dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e ti deri ditën e kiametit. Ka qenë plan që sot kemi një hoqë misafir nga Mitrovica, mirë për ndoshta shpresojmë që dhe tjetë javën e arshme, dhe më thonë të djelën e arshme. Kjo një informat, shpresojmë që do të ketë mundësi që të vinë atko. Nësot me lejën e Allahu Dhul Gjelal, do të flasim rreth ezanit, një simbol prej simboleve të islamit. Po pse bashkë për ezanin, a nuk e dim se shka është ezani? Sikur që pak e dim, njeriu ka një send shumë me vlerë me vete, mirë po nuk ja din kimetin, dhe ta shohim këtë vlerë, që ta vlerësojmë. Kur e dim vlerën një sendit, atë runë shumë mirë dhe buje i kujdes shumë ndaj saj. Po kur si a dim vlerën, e hudhën kamos e len. Po që a shofim se kjo e ka vlerën matë madhe se sa ne e dim. Qka na qenë ka ezoni? Ezoni është një thirje, është si kur me i ra kumonës, apo me i fri buris, apo qka është ezoni? Në fillim dëshiroj për ezonin të tregoj historikun e saj, e ti, ezoni prej ka dhe si erdh, dhe si u bo liqë në islam që të thirët ki ezon. Thamë se kjo është prej simboleve të islamit, si kur kjo është simboli islamit, edhe minorja, edhe gjamia, po edhe mbulesa, po edhe mjekra, e këshu shumë simbole të islamit, të cilët duken dhe bijen në si, po edhe ezoni, kur thirët ezoni, shka thunë njerëzit? Thunë këtu pas ka muslimon, dhe këtu jeto kanë muslimon. Në më thonë, ezoni shenjë dhe simbolik që dëshmonë se në një vend madhrohet Allahu dhe i bihet në sejde ati dhe ka bura dhe ropë të Allahut me plot kuptimin e fjales. Andaj, në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ai është në Mekë, nuk guxon të thirr njerëzit për namaz që të falen bashkarisht, nga se Mekja është në duart e mushrikve dhe ajo është për plot e mbushur me idhuj. Idhuj sa të dush. Bijen si është dhe Allahut idhullin e ka para, se në largon e idhullin. Nuk ka shka t'i bon. Dikush prej zulumqarve nuk dëshiron që t'i bihet në si është dhe Allahut të vërtet. Mirë po posa që muslimon të bon hijret në Medine dhe shkun në Medine, shka ndodhi? Ata falnin namaz, ndërtu në gjamije dhe dushin që t'i thiri njerëzit. Njerëzit si vishin gjami të gjithë e dishin kohën, nga se i kështë të tregu Gjibrili a.s. për nga mirit a.s. se si kur janë kohët e namazit, dhe gjdo kohët e namazit e falte për nga mirit në fillim të kohës dhe njerëzit e dishin. Dhe kur vishin, ishin drejt në namaz. Mirë po, ata e panë se ka nevojnë në një mënirë të thire njerëzit. Dhe i propozon dikush për nga mirit e Allahot, sa tja Rasul Allah, si kur të kishin bo një njërit hipte në murin e gjamis, edhe të angrin në një flamur, ose të kale një shkop me diçka, edhe thot të lëvize këshu dhe të di njërzit që dhe më thonë ki i thret për në gjami. Nuk e pëlqeu për nga meri Allahut këtë propozim të ati njërim. Pastaj dikush të ja Resulullah, po t'i bim buri si kur jehudet, apo si kur adhurus të zjarit, më thonë të morim një buri dhe difrim, kur dhe të ndëgjën zërin e buris, atëherë, do të vinë njerëzit dhe do të mlidhen xhami. Nuk e pëlqej as atë pejgamberi Allahut. Nga sa jo është një zë, me të vërtet me zë ata zgjohen, alarmin sabah, mëngjes të zgjon me zë. Mirë po sikur të zgjonte me diçka më të mirë. Jo me një zë që trishton, po me një zë i cili të kënaqen. Nga se kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thonte Bilalit
kur e urdhronte që ta thirrë në ezanin, thonte arihna biha ja Bilal. Na knaq me që atë o Bilal. Dhe me thonë, të zgjohesh dhe të ftohesh dhe të thritesh me diçka e cila të ambelton shpirtin, me cila të knaqen. E kjo tha nuk është prej asaj cila ne e presim. Dhe pret për nga meri Allahut vahi që Allahut ja të regoj si ti thret njerëzit. Pastaj qka, thanë ja Rasulullah, ti bim kumonës, si kur të krishtert, ti bim kumonës. Nuk e pëlqej asat për nga meri Allahut. Po tha bënja diçka prej druni, si kur kumon dhe bini asaj që ta ngjen këtë zonë njerëzit. Edhe psa ta e din kohën dhe disa prej njerëzve vnoheshin namaz. Dhe njoni prej sahabëve, Abdullah ibn Zejt, një ditë sheh një ëndër. E sheh një ëndër, një njeri i thot, ja Resulullah, dhe ja të regon për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, qëfar ëndre ka pa. Thot, ja Resulullah, një ditë duke flet, nuk isha me një gjumë shumë thellë. Thot e pash një njeri të veshur me një tesh të gjelbërt, njeri i madh dhe i bukur, dhe e kishte në dorën e ti një kumon prej hekuri, dhe e madhe ishte shumë. Dhe tha mu kujtu se ne nuk kina dhe një kumon shumë mirësja, jo dhe i thash, o ti filan, ama shet mu që këtë kumonën të cilën e kjeti, se na duhet neve të avnëm ke gjamia të i thirim njërgjit, ma gjatë dhe të gjatë zoni i kësaj. Tha, hel e dulleke ala men hua khajru min, am të tregoj për diçka që është më e mirë se kjo? Të tregoj në sens se dha është më e mirë një thirrje, më e mirë se sa thirrja e kumonës. Po tha si? Tha thuaj Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Katër herë Allahu Akbar. Pastaj mos i ta vërtetosh katër herë Allahu Akbar. Çka do thosh? Ashhadu an la ilaha illa Allah. Allahu Akbar. Mendoj se të gjithë e dim çka do të thotë. Allahu është më i madhi. Allahu është më i madhi. S'ka krijesë më të madhe se të Allahu, as ka të fuqishëm sa kur Allahu, as që mund t'i përngjaj dikush Allahut në fuqinë dhe madhështinë e tij askush. Pastaj tha thuj ashhadu an la ilaha illa Allah. Dëshmoj se nuk ka zot tjetër përveç Allah. I refuzon krejt njerëzit që adhurojnë kot dhe batil, ata këtë janë mashtrime dhe humbje kohe. Dhe Zot i vërtet që meriton të adhurohet vetëm Allah. Dyherë tha e thua shahadu an la ilaha illallah. Shka bon me ta? Dëshmon shahadetin. Pastaj tha thuj shahadu anna Muhammad e Rasulullah. Dhe dyherë thuj shahadu anna Muhammad e Rasulullah. Pastaj shka thu? Pastaj tha thuj njerëzve hajale salam. Pasi i keri kujtu ti se Zoti është më i madhi. Dhe ti nuk je la haula wa la kuwete bika illa hu, nuk je as fuqi, as mundësi, as aftësi për të bëhë diçka për vetë se me lejen Allahut. Pas i kujtove njerëzit atëherë thoni hajja ala sala, hajde bujrum namaz. Pas taj thovu diher hajja ala lfala, pas taj thuj Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Dhe ja transmiton për nga merit Allahut që këtë u gzu për nga meri Allahut për këtë lajmë, të cilën ka desht Allahu që t'ja kur rikujtojnë në përmes Gjibrilit të filon sahabiu. Dhe tha, qka tha për nga meri? Edhe pse këti i jertë ki lajmë, nuk tha për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem, dilë bonu muezin. Po asë që tha pritë se kjo është një sen shumë me vlerë, a nësë dhe t'u tregoj unë se qka është e zoni. Tha, nuk tha që këtë me vlerë, qka është me pe shumë, dhe që jali unë se këtë e kom gjallin e vlajtë. Pas të e kom si vlasën e atë që mritë. A të shalë mund thonë ta, dhe të i thëmë dikuj prej mingëllarve të mi, apo të i thëmë prej tafër me të mi. Ku i tha, sa thuja që këtë njëjtë në thirë një Bilalin dhe t'ja të regojmë këtë, se Allahu dëshiron këtë mënirë t'i thirë njëzë. Kush ishte Bilali? Bilali tha është ai cili zëri i ti ishtë kanë malarkë. Mirë pa i kishte dhe disa vlera tjera. Kur thonë të ahadun ahad, Allahu është një dhe vetëm Allahu është një, dhe ai e përmend të shpesh Allahu një, më shumë se 4 herë që përmendet Allahu Akbar, ai e përmend të Allahun dhe ata ja këshin vënu një karp të madhe mbi barkun e ti, në një shkretir të nxeht, dhe ai nuk thot tjetër përveç Al-Ahadun Ahad. Dhe zdin tjetër, nuk din thote Allahu Akbar, nuk din thote fjalë dhikër më të madh, nuk din më shumë. E din dhe është binë se Allahu është një dhe vetëm qatë, Ahadun Ahad. Ahadun ahad, dhe tha këtë duhet të thot qaj njeri cili për qatë fjallu maltretu shumë, dhe aj duhet të thot dhe ti thret njerëz. Nuk ishte Arab,
Ishte i zi, edhe ngjyra e fytyrës së tij ndryshonte nga të tjerët. Pas që ishte Kurejsh, pa as që ishte nga familja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe me të dëshironte pejgamberi Allahut, të tregon se nuk ka as nacionalizëm, as lokalizëm në Islam. Dhe kur e ofendoi Abu Dherri dhe ju e dini, e ofendoi Bilalin, çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Tha, kjo është Kurejsh, ka dalë, ki ka drejt, ja, nuk tha ashtu. Tha, inne kamru un fi ka amru min al jahilija, Abu Dherr. Ti e njeri mirë, mirë po të ti, ende ke cilësi të jahilijetit. Dhe me thonë, nëzitja në nacionalizëm, apo në farefis, apo në lokalizëm, kjo çka është? Kjo është jahilijet. Këtë nuk e dhanë as Allahu, as pejgamberi. Kur Mekës, Medinës, në mbytëshin njëri me tjetën, erdh pejgamberi dhe u eliminoi lokalizmin, edhe ata u bën vëllezër për hir të Allahut. Dhe çka tha Abu Dherri? Dhe shikoj si e kupton Abu Dherri radiallahu anhu këshillën e pejgamberit. E vnoi kokën për tokë dhe tha, çka i kishte thon Bilalit, o biri i të zezës? Pse i zi? Tha, ti tjetër je, i zi këtu do na tregosh neve. Atëherë tha, e vnoj kokën për tokë dhe shkile me komën tonë të zies fytyrën e që këti njeriut i cili ende ka gjahiljet në të. E vështrini kokën për tokë dhe shkile me atë komën tonë të zies, dhe këta komë ofendu, me që që atë ku shkjel tokën dhe shka, ka mos shkjel, shkile fytyrën e bëdherët. Këshu me njëherë i nështroheshin sahabët fjalëve të Allahut dhe të pengamirë. Dhe ki Bilal, ki kishte merita nga se kishte vuajt, dhe ki ishte përmbaj që asaj fjale dhe deshi për nga meri që atë merit që aje Bilalit. Dhe qka ishte hip Bilalit dhe e thir e zonin. Dhe kur e thir e zonin, qka ndodhi? Omeri radiallahu anhu të vrapu pi shpije dhe aj ende pa e vesh këmishën e ti. Ka veshjet mbrenqme, mirë po nuk e ka edhe këmishën të veshur. Dhe me këmishën e ti zhak vim për në gjami. Dhe thot, ja, Rasul Allah, si kur këta fjale kom dëgju para 20 ditve. Subhanallah. Allahu ja kishte mundsu që disa prej sahabëve në transmetime tjera se edhe Ebu Hurerja radiallahu anhu kishte ndëgjuar një zë të tillë dhe ju duk shumë i njohur. Bile thonë, është një transmetim që thuhet se Xhibrili i ka thirrë ezën në qiell dhe i ka ndëgjuar disa prej sahabëve. Megjithatë, kur erdhi Omeri i gëzuar me këta fjalë të cilët i kishte ngjuar dhe ai dikon, tha, ja Rasulullah, këta fjalë të njohura, tha, çka të pengoj Omer, mos mi tregosh. Tha, se di ja Rasulullah. Ka pas frikë, mos është diçka e pa, dhe më thonë, pa regull. Mirë po me gjithat, e pranoj për nga meri dhe e pranoj Allahu nga se kjo ishte lajmë nga Allahu Dhul Gjelal që në atë mënirë të thirët e zonin. Kur të flasim për e zonin, pa tjetër të folet për Bilalin, nga sa i është muezini i për nga meri sallallahu a.s. Dhe ndalemi disa qaste me e zonin të Bilali, pastaj vazhdojmë për vlera dhe ftesën e Allahut që Allahu a bën njerëzë. Bilali radiallahu anhu vazhdon të jetë muezim për deri sa pejgamberi është gjallë. Atëherë kur vdes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, s'mund të thirë e zonë. Tha, isha muezim të cilën më zgjodh pejgamberi Allahut dhe tha, nuk mund të thirë më e zonë. Dhe Ebu Bekri radiallahu anhu u bë khalife në atë kohë dhe e toleroi, e lehtësoi, tha, për deri sa nuk mundesh, tha, lene. Mirë po jo vetëm që aqa nuk mundi që qëndroj edhe në Medine pastaj. A shkoj u largu në Sham, shkoj larg prej Medinës. Nuk mund të thot jetoj dhe pejgamberi Allahut nuk është me ne. Dhe aja të kishte bab, a të kishte non, a të kishte gjithë shka pejgamberin Allah. Dhe ata e thirë luqin që të thirë e zonin edhe atje ku ishte ajnë në Sham. Mirë po nuk pranonte. Për deri sa e thiri i bëri ftesë Ebu Bekri dhe aja është khalife. Thot, o Bilal, në ka morë mali për ti dhe në vizitoj janë Medinë. Tha, insha Allah, do të vide dhe të vizitoj. Mirë po një natë e shef në andër për nga meri në Allah. Dhe kër e shef për nga meri në andër, i thët për nga meri, o Bilal, në ka marë mali për ti dhe në vizita. Atë që e tha Ebu Bekri, ja thët për nga meri në andër, që ta vizitoj për nga meri dhe ajo shi vërosur në pranë gjamisë të ti, sallallahu aleyhi vesallam. Dhe kër e pakët, lajmë nga për nga meri Allahut, se aji, edhe pse o shi vdekur dëshiron që ta vizitoj Bilali, a i vendos që të shkoj dhe të vizitoj Medinë. Kur erdh Medinë, u gëzuan njerëzit, ka erë sahabiu për nga merit, para me ndot vijet, hi e një sahabi për nga merit, sa gëzuan njerëzit. Po ata dhe që je ka njef Bilalin, kur është, që është një shok të mirë dhe dashamirin më të mirë të atyre, të cilën e kishin hup, thënë dhe e përqafun të gjithë, e lutën e gjithë Medinja, prej të Ebu Bekri dhe deri të i fundit, që të thire e zonin. Ka erë të muezini për nga merit, dhe ne të lëmë një muezin tjetër të thire e zonin. Kjo është e pa mundshme.
do ta bësh edhe u kri punë. Dhe hip Bilali radiallahu anhu që ta thret e zonin. La ilaha illa ente subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Pasi që hipi ta thret e zonin, fillon të thres Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhe i thot ata fjalë, nëse Allahu është më i madhi, dhe ato janë fjalë të cilët duhet t'i thotë çdo musliman. Pasi i thot, sa të shahdu an la ilaha illa Allah, dëshmoj se nuk ka zot tjetër përveç Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Dhe vin që thot ashhadu anna Muhammeden Rasulullah, dhe s'mund ta përmend Muhammeden Rasulullah. Nëse këtë e ka thirr kur ishte pejgamberi gjallë, shtash pret thret ashhadu anna Muhammeden Rasulullah, dhe shiqon në të gjatë dhe në të majt, ta gjej pejgamberin e Allahut ki thret e zoni, dhe çdo herë që thon të ashhadu anna Muhammeden Rasulullah, ai ishte para ati. Këtë rast s'është më pejgamberi Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe s'mund ti ta vazhdoj, dhe u ndal e zoni përderisa nga të qajturit e shumë i rafik Bilalit radiallahu anhu. Dhe këshu pas kësaj më nuk e thiri e zonin, nga se nuk mund të përbalonte, dhe pengam, thot e shhaduhen në Muhammed e Rasulullah, dhe pengamere nuk e sheh pran ti. Dhe shka ndodhi o vlezër, kjo është Bilali, dhe u taku me pengamere në Allahu dhe i knaqur me të. Për bile ftesën të cilën e bën të Bilali, apo e bën muezini, nuk është ftesë e rëndom të cilën mund të bëjt gjithë kush. Njerëzit thiren në dark, apo thiren në darsëm, dhe ata nuk guxojnë që ta thejnë, dhe me thonë, ftesën e tyre prapë, që thotë e zvinë darsëm. Po kjo ftesë është Allahu Dhul Gjelal. Ibrahimi a.s. kur Allahu Dhul Gjelal e urdhëroi që t'i thret njerëzit, dhe ai i thiri njerëzit për në haç, muezini i thirë njerëzit për namaz. Haxhi dhe namazi shtyllat e islamit. Dhe Allahu i thirë njerëzit që të kontaktojnë me ta 5 herë në ditë, vëllezërit. Një herë e thiri shejtanin dhe tha madhrohe apo respektohe njeriun dhe bjerin se është, dhe i thej urdhrin, pastaj çka ndodhi, u hidhrua Allahu me ta. Po çfarë zori, çfarë vështërsie ishte ta respektosh një krijesë të re? Dhe Allahu hidhru për një respekt që s'ja bëri njeriu një krijesë tjetër. Dhe çka mendoni kur Allahu, dhe ai është Allahu që thret, nuk thret Bilali, as që thret muezini, ai është që thret Allahu, se kur i tha Allahu Ibrahimit, thoi Ibrahim, thiri njerëzit që të vinë në haç, wa adhin fin nasi bil haxhi ya'tuka rijala, dhe thiri njerëzit që të vinë në haç, dhe ata do të vinë komsor, do të vinë kom, edhe në qofë se janë shumë lark, sa do që t'jenë lark, min kulli faxhin amik, prej vendeve të larta ku ti nuk e mendon, prej kodrave dhe prej vrimave dhe prej shpellave do të dalin ata. Dhe ti thiri, sa Ibrahim jo Zot, po ku janë ata njerëz? Ai ndërtoi qabën. E ndërton qabën dhe Allahu thot hip çati dikon dhe thiri njerëz. Asnjë njeri rreth e përqark Ibrahim. Mirë po, kjo është thirrja Allahu Dhul Xhelal. Mirë po dëshiron Allahu që thirjen e ti të bëjnë në përmes rovve të ti të mirë. Dhe tha thirë ti se kjo është puna im. Ibrahimi s'ka asë një njëri me vete, ata do të vim pilark. Mirë po atë ftes të Allahu Dhul Gjelal që e bëri Ibrahimi, andalen njërzit. A kini ndëgju se një vit ka njërë që s'kan shku në haqë. Bile konkurenca për shku në haqë ka vende, ku janë shumic musliman, janë vende të cilët bëjnë kurse dhe presin me vitet të tëra, 5 vjetë deri sa të të vijë rendi. Si vjetë shkruash, thot pas 5 vjetëve rendin dhe ta kjesht, ti se ka shumë kalabalak. Pa alhamdulillah në kone e fundit, kushtë të qënë të i bëtë mira. Qka dëshirojmë të themi? Dëshirojmë të themi o vlezër të ndëruar, sa jo shftese Allahot dhe nuk është shftese hoxës, asë muezinit. Edhe hoxha kur të regon me fjalet e Allahut, mos kujton se ai ka aftësi shumë madhe. Dhe njerëzit e ngjen pse ki qen ka shumë i aft, apo qe ka shumë i mirë, apo vigjilent ku ta di çka. Pa ato janë fjalet e Allahut, të cilët i ndëgjojnë njerëzit dhe vinë në xhami për hir të Allahut. Nuk vinë as për hir të hoxhës, as për hir të muezinit, mirë po ata kur i përgjigjen Allahut dhe thonë lebejk Allahumma lebejk. Kur shkon haç ka thonë? Thu lebejk Allahumma lebejk. Të përgjigje më Zot.
Po të kaftu Zoti që ti i përgjigjesh. E ti kur të kaftu Allahu, kur i ka thonë Ibrahimit atëherë, dhe ti shko dhe thire një ezon, dhe ai ezon dhe ti thire njerëzit që të vinë në haqë. Dhe ai ezon Ibrahimit që njëherë ka qenë, edhe përgjigje njerëzit gjdo herë dhe gjdo vitë. Mirë po ezoni i namazit, e ka bua liqë Allahu që të thiret 5 herë në ditë, dhe 5 herë në ditë duhet që ti përgjigjemi ati ezoni. O lezër të ndëruar, që më se zgjasim shumë, dhe të regëm disa vlera të ezonit. Në thamë se ezoni është aji cili i lajmëron se ka hi koha e namazit. Aji cili të regon se erdh koha për ta madhru Allahun dhul gjelal. Pastaj, për ta Allahu dhul gjelal shpërblen shumë, nga se është ftesë e Zotit, dhe aji cili e merë për si për që ta thirë, atë e donë Allahu dhe e shpërblen, nga se e tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Walau ta'lamuna ma fi an-nida'i wa fi as-saffi al-awwal, sikur ta dishi çka ka, çfarë shpërblimi jep Allahu në thirrjen e ezonit dhe në safin e parë, do të kishi bër gara që kush do të hinë në safin e parë dhe ta thirrë ezonin. Do të kishi bër gara dhe nuk do të kishte alternativë tjetër vetëm se gara. Mirpo nga mëshira e Allahut që mos bëhet dënë herë fesat mes njerëzve, edhe unë dhe të thirë, ti dhe të thirësh, pastaj zihe njërzit për shkak një ezoni, dhe si ka të regu vlerat e shumëta që jep Allahu për ezoni dhe safin e parë. Dhe ata nëzojnë vetëm disa njërz. Pastaj, ezoni është thirje në islam, është davet, nga se tha Allahu dhul gjelal, wa men ahsenu qawla mimmen dhaa ila Allah, a ka fjalë të më të mirë se ai i cili thirë, të ka Allahu, i thirë njerëzit fejnë e Zotë. A ka matë mirë? Për bile aj që e thirë, nuk gabon asë njerë, aj që e thirë e zonin, aj ka bua davet dhe i sigur që në davetin e ti s'ka gabu. Hoxha mund fole për dhe njëherë mund greshejse, mund gabone. Pse? Se ka fole shumë fjalë dhe dhe njëherë e zgjith metodologjin e ti për ta spjegu një ajet apo hadith. Ajo është metodologji e zbritur nga Allahu dhul gjelal, Ashhadu an la ilaha illallah wa kujton njerëzve besimin, pastaj i thret ata hayya ala salah. A ka më të mirë, fjalë më të mirë se ai që i thirr njerëzit e janë në namaz. Edhe ai që i thirr njerëzit e janë në shpëtim. Hayya ala al-falah e janë në shpëtim. O vëllezër të nderuar, çka mendoni kur dalim para Allahut? Ka thirr Allahu, mirë po me Zotin e njerëzve dhe na ka thonë e janë në shpëtim dhe e janë në shpëtim. Dhe nuk ka përgjegjës që duhet shpëtojnë. Prandaj tha pejgamberi Allahut, të gjithë do të hinë në xhennet përveç atyre që refuzojnë. Pa nuk është refuzim që 5 herë në ditë në për xhamia thirret ezan. Po çka do thotë dikush? Do thotë haj zbëjmë xhami, më mirë mos kiet kush ta thirrë ezan. Ende më keq. Ende më keq. Thot Allahu jetove me një vend dhe s'interesoj që të ndërtoj shtëpit Allahut, ndërtua shtëpia dhe palatët dhe veturat dhe luksozin e juj të gjithë, e për shpit Zotit nuk u intereson të heq. Pastaj, çfarë përgjigje kur Allahu do të thot ti u thire për në shpëtim dhe refuzoj e shpëtimin. Vëllezër të ndëruar, e lusim Allahun të gjithve të nabëj prej namazgjive. Qofse s'mund ti përgjigjesh që të falesh në xhami, dhe ajo është obligim vetëm xhumaja që të falet në xhami, të tjerat toka Allahut është e gjerë. Edhe pse disa prej dietarëve kanë thonë se është vajib për ata të afërmit të xhamisë, domethënë që jetojnë pranë xhamisë apo kryeshit të xhamisë. Pastaj ezoni tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ku thirr ki ezon largohen shejtanët. Për deri sa nuk e ndëgjojnë e zonin. Aqë larkë sa që nuk dëgjohet. Po edhe 5 km dhe 10, deri atje hikin shejtana dhe nuk dëshirojnë që të ndëgjojnë e zonin. Interesant, është një specificitet tjetër. Nuk është përmend kjo kur bëhet dhikër, që hikin aqë larkë shejtanat. Ose kur lexohet Kurani, Kur'an ç'është larkë të hikin. Mirë po për këtë ka një specificitet që ka dash Allahu dhul gjelal. Dhe tha pejgamberi Allahu, kur krihet e zoni, pastaj vinë shpejtësi i shejtanit që të bëj vezvese njerëzve në namaz. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, muezinat do të kenë qafat e gjata. Dhe për këtë komentuan ulemat çka do të thotë dhe çka ludon qafat e gjata, shpërblimet e mëdha kështu me radhë, sidoqoftë ata kanë një privilegj prej të tjerëve. Pastaj tha Said al-Khudari radiallahu anhu, një sahabiu tjetër, Abdurrahman ibn Sa'sa, i tha ti, o Abdurrahman, ke dëshirë që të mirësh me dhenë, me bagti.
dhe tha ti shkon dhe i kullot dhend në fush dikon, del ku ka shkreti, ku ka gjelbrim dhe në përlugina, si zakonisht vendet ku bie shi dhe ati ku është më poshtë, ka fillu gjelbrim. Tha të tregoj një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tha kur të vi koha namazit, thire e zanin me za, nga se çdo send i thad dhe i njom, edhe guri, po edhe druri, po edhe kullosa, do të dëshmojnë ditën e kiametit para Allahut për ezanin tënd. Subhanallah. Jo, edhe kafshët, po edhe gurë, se edhe kafshët, ne kemi të regu se edhe kafshët do t'i rinjallë Allahut ditën e kiametit. Dhe ata do të dëshmojnë me atë gjuhën e tyre që i kupton Allahu. Nga sa Allahu në të regoj se edhe kafshët e madhrojnë Allahun me gjuhën që i kupton Allahu dhul gjelal. Dhe në atë mënirë ata do thonë, ki pronari jonë, o Zot e falte namazin dhe thirte në emrin tënd. Edhe pse s'kishte asnjë, mirë pa e thirrte vetë veten dhe pastaj ai e madhronte Allahun dhe çdo send e madhroshin Allahun dhul xhelal. Pastaj një hadith të fundit ku tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam al muadhdhin lil muadhdhin yughfaru lahu mada sawtihi wa yastaghfiru lahu kullu ratbin wa yabis. Muezini i falen mëkatet qaq sa i arrin zoni i tij. Deri ku arrin, qaq shumë Allahu i fal mëkate, pastaj kërkojnë falje për të. O Zot, falja filoni se aje përmend emrin tënd. Falja filoni se e përmend emrin tënd dhe i thirr edhe të tjerët në fejën tënde dhe kërkojnë faljen, thot çdo send që është e njohur prej ndinjo dhe është e thatë, qoftë gur apo kullos e thatë apo e njohur, ata thonë astaghfirullah, o Zot, falja këtij filonit se ki është të përmendi. Pastaj sahabët kur shkonin dhe i përgjigjeshin ftesës a Allahu dhul gjelal, dhe ata shkonin në haq, thonë sahabe dhe ata vete transmitojnë, përderi sa arinin në Meke, duke thonë lebejk Allahumme lebejk, të përgjigjemi ti o Zot dhe të përgjigjemi ti. Atë ftesë e zonit të Ibrahimit a.s. Dhe tha kur mrishim në Meke, nëmë për nga meri sallallahu a.s. kush bën të lbije, le ta çoj zonin e tij nga se çdo gjallëse e cila e ndëgjon do të dëshmoj për të ditën e kiametit dhe do të jetë dëshmitar që ta shpëtoj kënd nga zjarri i xhenemit. E lutim Allahun dhul xhelal që të na bëj prej atyre të cilët e ndëgjojnë ftesën e Allahut dhe i përgjigjen, nga se për ne është turp që të na ftoj dikush dhe mos i përgjigjemi, e çfarë turpi do të jetë të dalim para Allahut dhe sa ftesat e tij i kemi refuzuar. Elusim atë që të jemi rob të ti të sinqert, që i përgjigjim i ftesës e ti, wa akhiru da'wana, anil hamdulillahi rabbil alamin.